Shihni një rezervat trofte në këmbët e urës së Vashës, është ujë që vjen, vjen nga përballë, edhe troftat që i kanë këtu. Shihni. Janë 1, 2, 3, 4, 5, 6 vaska që shërbejnë më pas për tregtim. Tani meqë kam GoPro, do fus njëherë GoPro t'i shifni troftat brenda. Trofta mbahet këtu një vit, një vit e ca, edhe ushqehet me këtë këtu. Shiheni se si troftat vijnë gati deri këtu kur ushqehen. I marrin larvat e vogla dhe i hedhin në treg për një vit e gjysëm. Kjo është pra një lloj rezervati i troftave. Nga Mati.